Le të provojmë të vizatojmë një molekul të thjesht të fluorit duke përdorë shënime simbolike. E dim që atomet e fluorit kanë 7 elektroni në shtresën e tyre të fundit dhe të dyja tentojnë të kompletojnë shtresën e fundit me nga 8 elektrone. Dhe gjithashtu e dim që elektronet që marrin pjesë në një lidhje janë nga shtresa e fundit, kështu që ne mund të mos i përfillim elektronet e shtresës së brendshme. Le t'i shkruajmë dy simbole për fluorin dhe t'i shenojmë elektronit e shtresës së fundit të rreth tyre, që të bëjmë dallimin e elektroneve që i përkasin atomeve individuale të fluorit, i shenojmë elektronit e njërit atom me pika dhe tjetrit me kryqa. Ky shenim, duke i shfaqur të gjitha atomet e një molekule të dhënë dhe duke i përfaqësuar shtresën e fundit si pika dhe kryqe, referohet si diagrami i Luisit me pika dhe kryqe. Secili atom kontribon me nga një elektron për ta formuar lidhjen kovalente. Kështu që e kemi formuar diagramin e Luisit me pika dhe kryqet të molekulës së fluorit. Pikat dhe kryqet në mes simboleve të elementeve përfaqësojnë një lidhje kovalente, kurse pikat dhe kryqet e mbetura nuk bëjnë pjesë në lidhjen kovalente.